Administrata e Donald Trumpit vendosi sanksione ndaj presidentit të Kolumbisë, Gustavo Petro, bashkëshortes, djalit të tij dhe ministrit të brendshëm, duke akuzuar për përfshirje në trafikun ndërkombëtar të drogës. Sekretari amerikan i shtetit Scott Bessent tha se Petro ka lejuar kartelet të lulëzojnë dhe se Shtetet e Bashkuara nuk do të tolerojnë drogën që hyn në territorin tonë. Kjo mas përkeqëson ndjeshëm marrëdhëniet me Kolumbinë, tradicionalisht një aleate e afërt e Shteteve të Bashkuara në Amerikën Latine. Washingtoni njoftoi gjithashtu shkurtimin e ndihmës për Kolumbinë me rreth $20 milion dhe dërgimin e një aeroplan mbajtëse ushtarake në Oqeanin Paqësor. Petro reagoi duke quajtur vendimin një paradoks dhe tha se nuk do gjunjëzohet para Shtetet e Bashkuara. Ai mbron politikën e tij antidrogë, e cila fokusohet në bashkëpunim me kultivuesit e drogës, e kokës dhe jo në ndëshkim ushtarak. Sipas OKB-s, sipërfaqja e kultivuar me kokainë në Kolumbi është trefishuar në dekadën e fundit duke arritur 253.000 hektar në vitin 2023. Venezuela dënoi sanksione duke i quajtur akte neokoloniale.